Atëherë, mirë se keni ardhë. Lëvizja për zhvillim kombëtar është e përqendruar totalisht kë reforma zgjedhore dhe ka 2 vjet që çështja themelore të saj ka patur reformën zgjedhore. Sikur se jeni në dieni, nesër dhe pasnesër do zhvillohen seancat e fundit të sesionit parlamentar, ku në rendin e ditës është edhe reforma zgjedhore. Dhe jo pa qëllim është lënë pikërisht në ditën e fundit të sesionit parlamentar, për të mos paragjikuar të shohim zhvillimet nesër dhe pasnesër. Fjalën ja kalojm zotni Dashamir Shehit për të bërë të ditur të gjithë hapat që lëvizja për zhvillim kombëtar ka bërë për reformën zgjedhore dhe konkretisht fjalën ja japim zotni Shehit. Nderuar miq, lëvizja për zhvillim kombëtar ka bërë një luftë të gjatë, u bë gati 2 vjet që ne përpiqemi, kemi pas në aks politikës tonë vetëm reformën zgjedhore. Gjykojmë që kjo është gjëja më e rëndësishme që është për opozitën. Jo për opozitën vetëm, por gjithë shqiptarët. Për te probleme që ka Shqipëria, korrupsionit, komisioneve hetimore, të gjithë betejat e tjera, unë i gjykoj të dorës dytë për para kësaj. Në këtë kuadër e kemi fillu që vjetë me një marveshje midis gati 32-33 deputetve, ja ku janë këtu me firma me gjitha, në cilët i kemi propozu 4 pika kërësore, që janë përqëndrimi zonave elektorale nga 12 në 3 ose 4. Hapja definitive përfundimtare e listave, votim e migrantës dhe votim elektronik në gjithë territorin e Shqipërisë. Tash çfarë ka ndodhur në këtë mes? Mbasi u zinë u grinë brenda opozitës, se kush do ta kishte kontrollin parlamentar të atij komisioni, se kishim një komision zgjedhor, u prish ai, tash u bë një non komision parlamentar, i kanë vënë lloj-lloj emrash, realiteti është ky. Që deri tani nuk kam bërë absolutisht asnjë lloj ndryshimi. Nesër edhe pas nesër do shkojmë në parlament. Do shkojmë edhe unë gjykoj që çdo deputet i opozitës që e voton këtë ligj, këto lloj ndryshime, këto lloj propozime, që disa thonë kanë ardhur nga Partia Socialiste, disa thonë që është një marrëveshje e përbashkët, sigurisht që bën në një farë mënyrë vënon kushtetutën tonë. Ne kemi me kushtetutë kemi të hapur deri tani listën. Këto që merren me këtë punë duan ta mbyllin. Vetëm për këtë punë po merren. Kështu që e mira është mos merren fare dhe deputetët e opozitës mos e votojnë ndryshimet që propozohen. Po nuk u votuan, nuk bëhen 84 deputetë. Në qoftë se votojnë, të regon që kanë bërë një marveshe, po të jetë një marveshe e ullit, më e ullit bile se sa jo para 15 vjetëve, pse e them këtë që është më e keqe se ajo para 15 vjetëve? Para 15 vjetëve nuk i dinte njeri i konsekuencat e kësaj pune, se si do të përqëndrohesh i gjithë pushteti politik vetëm në një dorë, se si parlamenti do të zhlefsohesh fare, sepse deputetet nuk kundërshtojnë se kanë frikën e listës. Dhe me thëmë, 15 vjetë për para mund këtë pas mërënda dhe element të cilit për mirë qeverisje, për qëndrim të pushtetit në i kratë caktumë, që mund vlenin për vazhdimësinë e qeverisës, kishin vlerë, sot nuk kanë më vlerë. Sepse 15 vjetë kanë të reguar që me këtë sistem zgjedhor privilegjohet a i që është pushtet, në rrasin konkrete e dirama. Me këtë sistem zgjedhor i mbyllet dera mënyrë definitive të gjithë partive të reja, çfarë do lloj iniciative që ka për të ndryshu Shqipërinë, sepse praktikisht e bën me ligjë të pamundur që të tjerë të garojnë. Prandaj ne jemi kundër këtyre propozimeve, kushdo qofshin, deri tash s'ka asnjë zyrtar. Po flitet për një herës 7000 vota. Flitet për një për të hap lista vetëm në 2/3 dhe 1/3 tjetër mbyllur, që edhe kjo është një lloj tallje, se 1/3 listës është 33% dhe nuk ma amendja që përveç Partisë Socialiste mund ketë një avantazh elektoral këtu, partitë e tjera nuk përfitojnë fare. Përfshi edhe PD-n, ato që i gënjen mendja dhe më thënë që me listë po hapet lista e këtu gjërë, do jenë të gjithë si në i farë mënyre në ndhunën ose ku e dion në ndëshirën e simpatinë e kryetarit.
Prandaj ky lloj propozimi që sot bëll i bën një dëm të madh demokracisë shqiptare, i bën një dëm të madh popullit shqiptar dhe ne jemi kundër. Dhe themi që mas 34 vjetëve ka ardita që të votohet ndershmërisht, lirshëm, zgjedhjet mos jenë më rutinë që do ripërsëritet i njëjti grup deputetës dhe prandaj bëjmë këtë konferencë shtypi për të dhënë një sinjal mbrapa par kolegëve tanë opozitarë. A thash, sepse këtu e kam votu të gjithë këto, a dikush nuk e ka firmos këtë dokumente që kemi dërzuar në parlament, se ka firmos vetëm, ku e dihë, Zoti Bardhi, Zoti Berisha, ku e Bylyk Bashi, këto shefat e PD-s. Të tjerë, në fakt, e kam të gjithë, janë me dëshirën e mirë për të ndryshuar ligjin. Realisht nuk pëndohë kjo punë, që që keni farë dhe vetë, besoj do të bëhet e qartë gjatë votimit nesër pas nesër, ne nuk e votojmë këtë lloj propozimi që po bëhet, që vjen nga ky komisioni ashtu quajtur, nuk e di si ja kanë vënë emrin nën komisioni, por vetëm gjë të mirë këtu për opozitën nuk ka. Prandaj do votojmë kundër dhe them që ndoshta jam rrim që ti bllokojmë ato mos bëhen 84 deputetë. Në qovë se do në ndjekin kolegët tanë opozitarë në këtë loj linje. Kjo është e gjitha për këtë donim t'ju lajmëronim. Dhe gjithë se si e kemi thënë dhe herë tjera, në qovë se bëjnë të ndryshime të këqia, leti bëjnë, e kanë dorë vetë që t'i vejnë një shkelp tjetër opozitës, por t'i bëjnë të shi, edhe mëse mbajnë ato qytetarët varë, si që kanë bërë për herë deri një muaj para zgjedhjeve. Se o duhet ta dim se me që ligje po shkojmë zgjedhje, që të organizohemi, ndryshe pasaj e gjitha kjo është një teatr, një farsë, që do bëhen dy muaj para zgjedhjeve, ca ndryshime, arnimet vogla. Esenca e ligjit nuk ndryshon fare kjo po. Më mirë ta lejnë si që sot, kushtetuta na e ka dhënë drejtën që të hapen listat, po e mbyllën, do me thënë që janë marrë vesh për ta mbyllën. Kjo është e gjitha, ka që kishim, së ta thash për sot, kemi marrë dhe këtë dokumenti që e kam firmos, së ta thash 32 deputet, për të rikujtu që kjo nuk është një temë e re, ka fillu për e vite. Kjo se keni me i pytje, ndo i ashu. Zëdëshi, para, që ka për në banë dokumenti që është firmos për nga politikës, dhe e dyta për votën e emigrantëve, ja. Diasporës, si e gjykoni, formulin që është propozuar. Ja çfarë përmban? Përmban të njëjta gjëra që kemi thënë vazhdimisht, se në fakt i kemi dashur të mbetemi konsekuent asaj një vit përpara. Kërkesat kanë qenë të tashkatë, që i përmban. Por qëndrimi zonave elektorale nga 12 bëhen ose 3 ose 4. Me që me kushtetut nuk bëhet kombëtare. 2. Hapja përfundimtare e listave. 3. Votimi e emigrantëve, që është kërkuar që shikoni. Dhe 4. Votimi elektronik në për gjithë Shqipërinë. Mbrihet në gjithë Shqipërinë, ndoshta jo këtë radhë, po në Tiranë, Durrës, në Elbasan, qarqet e mëdha mbrihet që s'kemë ato. Edhe për atë janë dhënë për këtë punë. Këto të katra ka. Kush është propozimi për emigrantët? Ne jemi që të hapet të fillojë kjo histori. Është më e mira formula. Do ta shikojmë rrugës. Do bëhet me posë elektronikë, me posë me letër, ta shikojmë për këtë punë ka akoma kohë që të përmirësohet. E rëndësishme është që të jepet shansi për herë të parë të krijohet kjo lloj tradite që të votojnë emigrantët. Sa do votojnë herën e parë, nuk e di. 20.000, 30.000, por jam i sigurt që mbas 2 vjetëve, mbas 4 vjetëve ky numër do rritet. Dhe për votimin elektronik, një gjë për të sqaruar. Votimi elektronik nuk është që që thjesht teknike. Absolutisht. Asë që që shpejtësie, që thonë. Ajo ka rëndësinë e vetë. Por më shumë për Shqipërinë, votimi elektronik që do të thotë. Që të heqim dorë nga ushtria e komisionerve, e cila dhe kjo është e pa liqme në i farë mënyre, e pa moraqme, që e liqme është. Pse? Po dy partitë e mëdha e kanë komisionerë, po tjerët. Vetëm në një vënd si Shqipëria bën vaki që ato rivalet i ruin votat njëri tjetërit. Që kuptim ka kjo punë? Në më dhënë votat e LSK-s i numëron ku e di unë për dëja, përse e nësë kemi drejt për numëru si tonë. E është e pa moral që mire para punës.
E dyta kjo ushtri prej 10.000, 12.000 veta që duhet poshtë në përpjetë Shqipërisë, do dhe kjo është pagim në vetë përsa, jo pagesa në ndore, mbi dore, jo vëndë punë nesër pas nesër, me votim elektronik, kjo punë bëllët, nuk ka më nevoj për mira komisioner poshtë përpjetë Shqipërisë, edhe a i që të hyë edhe si individ dhe një parti e vogël, hyë në mbrojtme nga kjo punë, se nuk ka nevoj asë tja ruaj njëri votat, asë tja vjedhë njëri votat. Prandaj duhet votimi elektronik, kjo është esenca pozitive e votimit elektronik. Nuk është çështje thjesht teknike. Tjetër. Mirë. Faleminderit. Faleminderit nga